aktivitetet dhe operativitetet e tyre në veri, duke sfiduar ashtu seriozisht rendin juridik dhe sigurinë dhe duke sfiduar po ashtu policinë e Kosovës dhe kohën her pas here, siç edhe kemi pas situata në teren. E qartë, po e kthejmë tani tek Fatlumi gjitha pyetjet, sepse Fatlumi dhe ekipi jon pra ja ATV-s ka qëndruar sot në veri gjatë ditës për të përcjellur gjitha ngjarjet, pra për të informuar gjithë qytetarët e vendit tonë se çfarë po ndodh atje. Mirë, po Fatlumi ju u sulmuat. Ndërkohë Lus Regjin lutem edhe pamjet që t'i vënë me një anë të shohin të gjithë se çfarë ndodhi, po na trego se si u sulmuat, nga kush u sulmuat, çfarë ndodhi, gjithçka e cila po besoj që ishte në një kohë shumë të shkurtër. Po, ishte gjithçka shumë shkurt, edhe dukej se gjithçka ishte organizuar fatmirësisht, po e them fatmirësisht që është pëtua me lëndime të leta të tre. Unë, Blendi Thaqi dhe shoferi ynë Enis Sherifi, jemi godit prej gurve, prej copazave të gjamit pas sulmit që ndodhi, që nuk është një sulm i zakonshëm, është një sulm me paramendim, mund të them lirisht, për shkak se tash do e shpjegoj edhe mund të kuptohet. Ne kemi qenë fillimisht në Leposavić dhe tema e ditës ka qenë fakti se policia e Kosovës ka filluar të reduktojë numrat në komunat veriore. Pra, për shembull, në Leposavić, në oborin e komunës, nuk ka më asnjë autoblind të policisë e Kosovës. Kemi shku në Leposavić për më raportu të njëjtën gjë, pra që ka filluar reduktimi i numrit të mjeteve të blinduara të policisë tek objektet komunale, as aty nuk ka pasur asnjë blind policisë dhe pak minuta pasi kemi zbrit me kameramanin Blendin, shoferi Enisi ka vazhdu tutje pak më poshtë për të gjetë një vend të sigurt për të parkuar dhe me njëherë në ka thirë në telefon, ka të regu se është sulmu nga një person. Është godit makina disa harë nga një person, konkretisht tek pasyra dhe ka provu që të ketë një kontakt kështu fizik me... Me është godit? Me, fillimish me dur, me grushta. Me grushta, edhe fillimish, pasyrën jo, po. E makinës. Sepse Lus Regjin që edhe makina të transmetohet tani në dalje dhe të shihet. Po du të regoj që sulmi ka ndodhë në dyko, derisa Enisi, kemi komunikume të dhe kemi thënë eja, sepse po vazhdojmë për Prishtin, po largohemi prej Zveçanit. Mërë situata është të tensionume, ka fillu të nxehet situata mes protestuzve, për shkak se Begjas u është kumtu lajmi për arrestimin që ka ndodhë në Mitrovicë të Veriut. Një gru ka fillu me na shajt, me na ofendu, me na thënë gjithçka. Sigurisht nuk kemi reagu, ka ardhë një gru tjetër, ka provu me e qetsu situatën, na ka thënë të largohemi. Kam diskutu me të ndoshta një minut e gjysë në gjuhën angleze, kemi vlerësu që është mirë me u largu, kemi largu, edhe na zhdojnë para lajmërimi, atë se është rrezik. Kemi hyp në makinë, jemi nis 150 metra tutje, na ka dalë në prit një makine tipit Golf, në gjyrë të errët, që ka pas targa të Serbisë, ka dalë personi i njëjtë, që ka qenë një trup madh, që e kishte sërmuar para pak minutash shoferin ton Enisin. I njëjti ka ardhur duke bërtit, duke e godit makinën, duke provu që me dhunë të hapë makinën ton dhe të na nxjerr jashtë ekipin ATV-s. Kemi provu të komunikojmë qetësisht me të, ka qenë absolutisht e pamundur dhe me që ishim bërgatit nisemi drejt Prishtinës edhe pajisit i kemi pas ndalë, edhe s'kemi pas mundësi reagimi as me telefon, as diçka të ngjashme. Ka ardhur personi tjetër nanën e djathtë ku isha ulën me mask, ka fillu po ashtu sharet, ka provu me e fut dorën për asë sa ishte gjami i hapur për para, për me nxerë qelsin e makinës, për me nagodit, edhe në momentet kur kam fillu